Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë epsil informative në Report Televizion. Do të ndalemi me disa nga zhvillimet kryesore, por fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Ministri i Kabinetit të Luftës Beni Gantz tha se Izraeli do t'i caktojë një çmim Iranit për sulmet e mbrëmshme në kohën e duhur. Ne do të ndërtojmë një koalicion rajonal dhe do të bëhemi gjithnjë më të fortë, paralajmëroi ai. Bota nuk mund të përballojë një tjetër luftë, thot sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres, duke komentuar sulmin me dronë dhe raketat e Iranit ndaj Izraelit. Gështata e quajti sulmin të paprecedent, ndërsa Putin paralajmëroi se nuk do të rrijë duar kryq. Gjykata e Durrësit Lanë Burg ish zëvendës drejtorin e kadastrës Leonard Kadrimi dhe katër të tjerë të akuzuar për falsifikim pronash në spital. Nga hetimet rezulton se Ardit Kërtusha ishte koka e vjedhjes së tokave shtetërore pranë Universitetit të Durrësit. Raset e pastrimit të parave janë rritur me 75% vitin e kaluar në raport me vitin 2022. SPAK thotë se pjesa më e madhe parave kriminale është pastruar në pasuritë paluajtshme, por në rritje janë edhe investimet në bijuteri, makina dhe ora luksoze. Nga Italia, ku takoi kryebashkiakët e Veronës dhe Vicenzës, Erjon Velia i tha se në Tiranë do të shtohen shërbimet publike, ndërkaq homologët e tij u shprehën se partneriteti mes tre qyteteve është një mesazh i fortë për integrimin. Premier League pati këtë të diel surpriza me Liverpool që humbor 0-1 nga Crystal Palace dhe largohet nga vendi i parë. Fulham siguroi 3 pikë në udhtimin duke mundur 0-2 West Hamin me brojën që mori disa minuta në fund. Parku arkeologjik i Bylisit pati 250 vizitorë më shumë në 3 muaj krahasuar me vitin 2023. Gjatë vizitës së saj, turistja belge thotë se Shqipëria mbetet destinacion numër 1 në Belgjikë dhe rëfen se ka mbetur e surprizuar nga bunkart 1 dhe 2.